Ja, ku rikthyem në studio e në fakt jam me profesoresh Lida Miraj, ku në fakt ka një karier të saj të pasur, ku spikat ndërthurja midis arkeologjis edhe arkitekturës. Përshëndetje, Lida Miraj, mirë se erdhe në Art Call. Përshëndetje, faleminderit që më ftuat, mirë se u kam gjetur. Është kënaqësi që të kam sot në studio e në fakt e dishna prit një bisedë e këndshme bashk, sepse ashtu siç keni një karrierë të pasur edhe jeta juaj gjithashtu është e pasur plot me ngjarje, histori, momente apo jo. Në fakt ju keni karriera juaj ka nisur si arkitekte. Po. Më tregoni pak nga ai moment edhe më pas do të kalojmë hap pas hapi në të gjitha ndodhitë tuaja gjatë jetës. Atëre, në kohën tonë, në fakt, kur mbarova maturën, ishte fillimi sa ishte hapur arkitektura. Dhe ne kishim që duhet kërkojmë 3 degë, dhe pastaj ishte një komision që vendoste që mund t'jepte nga këto, mund t'mos jepte asnjë, siç ishte koha. Unë isha me rezultatet larta të shkollës mesme, dhe degën e parë kërkova kimi industriale, sepse profesori kimis, na i kishte fut shumë qef kimin, të dytën arkitekturë, se thash kush e di nuk del, dhe të tretën inxhinieri mekanike. Dhe nuk e harroj kur verën e vitit 72, se 72-shin kam arru maturën, kur dolën këto të drejtat e studimit që quheshin atë kohë, dhe kur e lexova Lida Miraj arkitektur, kur jam kthyr shtëpi kërceja, shumë nga qefi, shumë bukur, dhe kam mbaru arkitektur, në 76-ën e mbaru shkollën, 77-ën diplomën, dhe kam punu 50-et e para inxhinierë zbatimi. Pastaj u hap një kurs pas universitar në arkeologji, dhe unë u regjistrova aty dhe bëra dhe arkeologji. Ishte një nga dëshirat e mbaja timeti, në fakt. Në fakt, ka qenë dëshira e babait tuaj. Dëshira juaj ishte për të vazhduar arkitekturën. Po, po. Por çfarë ndodhi? Si erdhi që hyri një dashuri e re, le të themi, ajo e arkeologjisë, dhe më pas ju vendosët që të vazhdonit edhe të studionit për të eksploronit pa fund? Në fakt, edhe tema ime e diplomës ka qenë për amfiteatrin e Durrësit. Fakultetin Arkitekturës. Edhe ajo, përsëri, po themi pas universitare, se tash i quajnë master, për natë kohë nuk ishte, ishte përsëri për amfiteatrin, dhe kombinimi midis arkitekturës dhe arkeologjisë është shumë i bukur. Po mirë, ndodhi diçka, një ngjarje, një situatë, një udhtim, ndoshta që juve ju lindë shkëndijat e para dhe ju hyri në qef, në dëshirën tuaj arkeologjia. I matë kishte punu në monumentet. Dhe kishte lindur që aty dëshira. Për shumë, unë edhe sot, kur shkoj në Bylis, kujtoj gjithmonë 82-shin kam shku me timat, në gërmime ishte në Ritan Ceka, në restaurime Indiri Lazar Papajani, që ka qenë jashtë zakonshëm restaurim, dhe në shkum në Balç, fletëm një natë në Balç, dhe unë isëm të nesme në kombë në Bylis. Unë sa e shkoj në Bylis në qfaqet ajo, pamje që më shfaqet herë për herë të parë. Si ishte? Mrekulli. Qyteti bukur shumë. Dhe ne kemi një trashëgimi kulturore, gjithandej ku të shkosh, tjerë zakonshme. Dhe ngërmimet e para arkeologjike, për shumë ka marrë pjesë në Butrint, kur bëm këto kursin pas universitar, shkuam Butrint 82-shin edhe ishim me ngërmime arkeologjike në Butrint. Bile shumë interesante një foto që ne kemi dalë ke shkallët e teatrit, pa e ditur që në të njëjtin pozicion kishin dalë një 29-ën grupi misionit arkeologjik italian, kur u zbulu Teatri Butrint, që ishte i pari monument që u zbulu në Butrint. Cila ka qenë gjetja juaj e parë? Atëre, gjetja e parë. Kërmimet e parë arkeologjike, unë i kam bënë 83-shin amfiteatër dhe kam vazhdu dheri në 2000-shin. Dhe një nga gjetjet shumë interesante ishte që afër kapelës ne gjetëm një osarium. Osarium ishte si një dhomë në strukturat e amfiteatrit, kur në një datë saktuar nuk ishte më vonë dhe kjo arena, se arena ishte përdorë në bas braktisje si varres, dhe ishin bledur varret e vjetra dhe ishin futur brënda. 20 skelete, më thërë nga ngjarje po. Pastaj shumë interesante gërmimet të ndryshme në amfiteatër, kemi gjetë dhe një kapel tjetër të shekullit 13 me afreska shumë interesante, të cilat fatkeqësisht para disa vitesh dikush vuri një gomë, i vuri zjarrin dhe sot nuk shifën me afreskat. Në cilat vite bëhet fjalë që i keni kanë qenë eksplorime këto gjetje? Unë kam ngërmuar nga 83-shi deri në 2000-shin. Në fakt, cilin quani ky është zbulimi i parë, ndërsa zbulimi më i madh që ju
Sa vite keni gjithsejt në eksperiencën tuaj të eksplorimit në arkeologi? Në arkeologi, plasë. Në arkeologi kam punu 20 vjetë në arkeologi, pas ta kam hik në arkeologia dhe i kam vazhdu studimet duke mos qënë punoj se e brëndshme institutit arkeologjisë. Por ne zbuluam vetëm zbulimin e parë që ju keni bërë, gjetjet e para. Nërsa gjetja më e madhe dhe më e rëndësishme që ju do të quani, cila ka qënë? Shumë pyetje e bukur dhe një nga gjetjet e mëdhaja më të rëndësishme është që po studioja historinë e themelimit qytetit, historinë e hershme dhe gjej një numizmat francez, Lagoy, i cili thotë në 1845-ën ishte botimi, sepse kam pas shumë fat, kam punu në biblioteka shumë të mira në botë. Dhe për shumë kam punu kryesisht bibliotekën e shkollës franceze të Romës, por në 96-97-ën kam qenë me një bursë postdoktorature në një nga institutet më të larta të Universitetit Harvardit, që quhet Dumbarton-Oaks, biblioteka të shkëlqyera. Dhe gjeta një botim që thoshte që është gjetur një monedhë me simbolet korintike. Simbolet e Korintit ishte Pegaso, kali fruturus, dhe në anën tjetër ishte koka Athinas me kapele korintike. Dhe poshtë Pegasos, monedhat e Korintit kishin që, kopa, Korinth. Dhe thotë është dhe një monedhë që në vënd qëstët ka një epsilon arkaik, dofta epidamnos, dhe këtu kene historikisht monedhat ishin trajtu gjithmonë me simbolet e Korkyros, dyr ose dyra. Dhe unë e pata botu artikullin në 98-ën dhe pastaj në 2003-shin që lova se kjo monedh ndodhej në Ashmoleon Museum në Oxford. Që shkova në Oxford dhe për fatin tim të mirë takova një kolege arkeologe që kishim qenë bashkë një kongres dhe i thash ka marrë vetëm për të pakte monedhën dhe më futën ke fondet. Dhe pash monedhën që është ngjarje që tregon dhe fazat e zhvillimit historik qytetit dhe pa modesti mund ta them jam e vetmi arkeologe që kam botu këtë fakt. Bukur. Dhe një fakt tjetër shumë interesant është zbulimi i terrakotave arkaike, po terrakota arkitektonike në Durrës, rastësisht në gërmimin e një varri, në varrezat e qytetit, u gjetën koka femrash, koka luanësh, që ishin elemente të një tempulli arkaik që duhet jetë 575-565 para Krishtit. Analiza e baltës e bërë nga studiusi jonë shumë i mirë Frederik Stamati, tregoj që ato ishin bërë me baltat e kodrave të qytetit, do me thënë ishin prodhuara aty, nuk ishin materiale importi. Më futët e mua në botën e eksplorimit, një botë e pa fund, sepse... Po, është e pa fund. Ashtu si që është arkeologjia e tokës, është edhe ajo e në tokës e ujit. Pa tjetër. Apo jo? Dhe gjithmonë kujtohet në falë se të presë, shprehe Manuel Kantit që thotë, sa i thellë është pusi së shkuarës. Mund të quajmë pa fund? Është pa fund, se futesh dhe... Pusi së shkuarës, tamam. Po si do të ma përshkrua një për shumbull në djesin, kur ju gjëndeni përbal një zbulimi të një artefakti të rallë, ose një gjetje që ju ka ndodhur e pa pritur? Knajsi e pa fund. Dhe, për shumbull, edhe sot, sa herë e përmond, di po të një të knajsi që kam pasë në fillim kër është gjetur këtë fakt. Shumë knajsi. Ju kujtohet një moment, për shumbull, që të ta veçonim për ta sjell edhe për publikun, një nga momentet që keni bërë një zbulim që realisht ju ka kryuar një loj emocioni, një satisfakcion. Janë këto, janë histori të qytetit Durrësit, se ka një gjë, qytetit Durrësit është qytetit ma antiki Adriatikut. Dhe ne kemi gjetje historike për arkeologike, po them si qytet. Dhe është shumë interesant e historia e qytetit të treguar nga Apiani, që thot ishte një mbret i lirë Epidamnos, themeloj qytetin dhe e qyti qytetin me emrin e ti, djalin ton e qyjnë Epidamn. Cilat janë metodat, teknologjit që juve përdorni gjatë eksplorimit që bëni në vëndet ndryshme? Atere, metodat deri tashti kanë qenë thjeshta që do gërmoje me kujdes, do shifje dhe unë me kujdes, çdo gjë mund të gjendet. Si vendosni se ku do vendosni të gërmoni, për shembull, si analizoni? Gërmum në amfiteatër sepse ishte monumenti dhe vazhduam ato gërmimet. Gërmuam në Butrint, aty ku ishin monumentet. Për shembull, unë këtu do të shpjegoja si u zbulu Butrinti dhe pastaj edhe si kemi gërmuar ne të tjerët. Në 1922-shin në Shqipëri erdhi kërkesë, ishte marrë pavarësia 10 vjet në kone Ahmet Zogut, që të vinte një mision arkeologjik francez dhe atyri ju dha leja që të fillonin gërmimet në Apolloni,
dhe bën ngërmime të shkëlqyera, Leon Rej me shumë respekt e kujtoj. Nuk e kam taku, po nga botimet edhe nga dokumentat arkivore që ruhen. Dhe në 1924, caktohet një arkeolog italian që të vinë Shqipëri, dhe ky ishte Luigi Maria Ugolini, që të kërkon të ku mund të vendosej misioni arkeologjik italian. Bileun kam pothuaj se gati një libër bazuar në dokumentat arkivore në arkivin e shtetit në Tiranë dhe në arkivat e Romës për veprimtarinë e misionit arkeologjik italian Shqipëri nga 1924 deri në 1943, sepse kur ndodhi pushtimi gjerman, italianët u larguan. Dhe Ugolini erdhi dhe bëri një shëtitje kudo nëpër Shqipëri, pa shumë vende arkeologjike, dhe kur shkoi në Butrint, sa e çuditshme, fjala Butrint ngjan me Buthrotum që përmend Virgjili. Po kjo kodra duket e vogël për të qenë ai qytet aq i famshëm, sepse Butrinti ishte dukshme vetëm kulla veneciane, gjithë qyteti ishte i mbuluar. Dhe në 1927 ai botoi librin e parë Albania Antika numër 1, që i përmend gjitha këto kushtitje nëpër Shqipëri, bile në një nga përshkrimet e tij përshkruan edhe koleksionin e atë shtjefën gjethçovit arkeologjik që ishte në kuvendin e franciskanëve Shkodër. Dhe gjithmonë them, atë shtjefën gjethçovi ishte themeluesi i arkeologjisë shqiptare. Dhe Ugolini vendosi që gërmimet e para të fillonte në Finiqë ose Fojnike, që ishte kryeqyteti e Epirit, qytet me gjetje të jashtëzakonshme, dhe gërmimet filluan në dhjetor të 26-s. Shumë interesant është, në dhjetor të 27-s, në arkiv ruashe një letër që Ugolini drejton ministrit shqiptar dhe i thot: lutem, du të ndryshoj vendin e ekspeditës, nga Fojnike të shkojnë Butrint. Dhe në mars të 28-s, filluan ngërmimet arkeologjike në Butrint. Bile, para disa vitesh u bë një sesion shkencor, nuk isha e ftuar natyrisht, që 100 vjet ngërmime arkeologjike në Butrint, nuk janë 100. 100 bëhen 28, mund të thuash një shekull, po jo 100 vjet. Dhe fillu në mars, ku u bën ngërmimet? Duke ecur, ishte çdo gjë mbuluar, pan disa tulla dhe menduan ndofta do jetë poshtë mura rrethuese, ndofta terma, dhe aty fillun ngërmimet. Gërmimi i parë arkeologjik, 5 skulptura mërmeri. Dhe kam gjetë telegramin e Ugolinit që thot 5 skulpture di marmo, sono sotto i raggi del sole. Çdo arkeolog do ishte shumë i lumtur. Dhe pastaj mbas një viti e ca doli që u zbulu shkallët e Butrint, e teatrit, dhe që doli teatri i Butrintit, pastaj domethënë 90% asaj që shohim sot në Butrint, është falë misionit arkeologjik italian. Ugolini vdiq shumë i rinë 36-ën, pastaj erdhi një arkeolog tjetër, Piero Marconi, nga Universiteti Palermos. Ai vdiq një vit mbrapa në një aksident në avion, dhe pastaj erdhi dhe arkeologu i tretë që ishte drejtor Domenico Mustili, ishte pedagog nga Universiteti Napolit. Dhe ka funksionu shumë mirë këto misionet, deri në 43-ën, pastaj mbas shirimit kanë punuar arkeologët shqiptarë me shumë dedikim dhe me shumë rezultate. Do të kalojmë pak në një pjesë tjetër paralele të jetës tuaj, aty ku bëhet fjalë për familjen, sepse Lida Miraj ka një karrierë të pasur, siç e thamë edhe në fillim, që jeni kushtuar me vite e vite e vite në mënyrë të palodhshme, por nga ana tjetër keni edhe një përkushtim për familjen tuaj. Si e ndani kohën, si organizoni kohën, që të jeni edhe në punë, duke u rritur në karrierë, por gjithashtu të jeni edhe një nën bashorte në familjen tuaj. Faleminderit, sepse ne ishim të dy shumë të zënë me punë, dhe unë dhe i ndjeri im shoq, më i kom zeqo, por gjithmonë them për rritjen e fëmijëve, jemi dediku shumë ne, po gjithmonë falenderoj pa mas prindrit e mi, mamën dhe babën që më kanë ndihmu shumë për rritjen e fëmijëve. Do më thënë, mbas, unë jashtë shtetit kam dalë për parë mas 91-shit, dhe sa herë që dilësha jashtë, kur qëllonte që mersha vizën, mersha dhe fëmijët me vete, ose kur nuk mundesha gjithmonë me mbante mama, se nuk ishte kollaj. Po, do më thënë, edhe fëmijët kanë qenë fëmijët mirë, po edhe dedikimi jonë ka qenë i madhë dhe me ndimo shumë të madhë të prindërve. Kështu që kur është dëshira për të bërë gjërat, mënyra gjendet. Shumë e sa, kur është dëshira për të bërë gjërat, bëhen. Bukur. Mirë, do të kalojmë në fakt në disa foto, të cilat janë kyçën e jetën tua, janë momente të veçanta, dhe i kemi veçuar regjia do të na ndihmonte edhe me fotot që ne ti kemi pamjet, për t'i komentuar bashkë me Lida Miraj, duke filluar që nga fëmijëria juaj.
Ja, këtu jam foto që kemi në ekran, bëhet fjalë për cilat vite? Kjo është viti, në 57 ka lindë vllai im, dhe aty është 2 vjeç, është viti 59. Është mama, baba, dhe atë kukullën e ruaj edhe sot. Ma kishte mërë tezja ime, po. Dhe e kam ruajtur gjithë jetën. Bukur. Dhe kujtime shumë bukra të fëmirisë, shumë bukra. Baba im ishte Fabian Miraj dhe mama Aspasia, Vulkaj ose Miraj. Mama ishte mësuse, baba kishte studiu në Itali dhe ishte shumë i ditur. Dhe gjithmonë kujtoj marrëdhënien e tyre, asnjëherë mama me babën nuk kishin bërshe, nuk kanë bërshe. Gjithmonë çdo gjë ishte aty... në kuptim të plot. Po. Bukur. Kjo ka qenë ndoshta edhe çelësi i suksesshëm me një shumë interesante kjo. Dhe kjo foto ashtu siç duhet. Do të kalojmë në foton tjetër. Ktu jam 83-shin jemi... unë në amfiteatër. Duke mbatur ato dimensionet se botimi i amfiteatrit ta kam bërë me detaje dhe domethënë i them gjithëve, në amfiteatër njoh çdo gur, çdo tull me dimensione, se kanë bërë për shembull para disa vitesh disa ndërhyrje restauruese që sa herë shkoj në amfiteatër i shoh ato ngrehen nervat, sepse nuk përdoret tulla moderne dhe llaç çimento ose tjetërsime të realitetit. Domethënë absurditete, mos profesionalizëm, ku di unë, nuk e di. Dhe ne ta marrim si një kritik këtë që në po, mënyrë që ta ripërqërim dhe ta regulojmë. Një çdo detaj se kam punu shumë vite dhe jam dediku shumë vite, monument shumë interesant. Një moment tjetër, është... Kjo është një foto me Mojkomin dhe me... në Kosovë, është në Prishtinë. Dhe kemi shku është pak para vdekjes Mojkomit, për të taku profesorin e dëruar të Kosovës, të cilit Mojkomi ka kushtu dhe një libër. Bukuri. Një libër voluminoz, Albania Through Traveler's Eyes. Është pikërisht libri juaj, nëse mundemi. Një libër voluminoz i cili ka nisur të shkruhet kur? Atëre, ka shumë vite që ka nisur të shkruhet, po ky është në fakt, ideja për këtë libër më lindi kur punoja me dokumentat e misionit arkeologjik italian në Shqipëri, pash që përveç arkeologëve kishte edhe shumë profesionistë të zanateve të ndryshme. Dhe aty më lindi ideja udhëtarëve. Dhe udhëtari i parë është Ciriaku Anconos, se filloi me shekullin e 15 dhe mbyllet me 29 nëntor 44 kur Shqipëria u mbyll si vend. Dhe janë dokumenta shumë që janë gjetur në biblioteka të ndryshme, në arkiva të ndryshme. Dhe mbas botimit të librit kam gjetë prap dokumenta që them as në viti do bëhet një ribotim tjetër. Një vëllim i dytë, po. Apo jo? Jo, ndofta të shtohen po këtu që tjetë më i gjërë. Ku jeni bazuar që keni ngritur këtë libër? Gjithë botimet e ndryshme dhe materialet e ndryshme, për shembull botimet e udhëtarëve për Shqipërinë, se gjithë shkrujnë me superlativa, shumë bukur, ose të tjerëve që filan piktor ose filan skulptor bëri këtë skulptur, bëri këtë piktur, të gjitha janë të bazuara në të dhëna faktike. Faktike. Pa fantazi. Çdo gjë është ka citimin e vetë, çdo fakt. Dhe prandaj çdo gjë është shumë interesante. Shumë interesante është historia jonë, shumë interesante është trashëgimia jonë kulturore, shumë interesante mikpritja shqiptarit. Dhe e them gjithmonë për shkakun, ti mund të shkosh dhe sot në një fshat humbur, në atë shtëpi mund të jenë shumë fukarej, por çka kanë shtëpi, kush i vje mike, nxjerrin. Do të thonë, lloji mikpritjes që ne është i pa llogaritshëm, është ku diun. Dhe kjo është gjithçka e përmbledhur në këtë libër, në periudha të ndryshme. Ashtu siç di shqiptari, bukë kripe zemër, siç na la i pari, kështu është një thënie në fakt. Shumë e bukur. Shumë e bukur, shumë e bukur. Dhe ka pas dhe një gjë tjetër, që në Shqipëri ka qenë dhe harmonia fetare, nuk ka pas grindje. Për shembull në Veri, unë jam me origjinë nga gjithmonë them nga vendi më i bukur në botë, që është Kilmendi. Në Veri bënin kumarni muslimanët dhe katolikët dhe pritnin flokët me njëri tjetrin, bëheshin vllazër. Shumë bukur. Jam le rrit në Durrës dhe mama ishte nga Durrësi, po domethënë nuk ka pas asnjëherë kontradikta. Bile, du të regoj një fakt që para disa vitesh mund të rrasin komunitetin musliman shqiptar dhe kujtoj me shumë respekt kryetarin e komitetit musliman Skënder Bruçaj, ka qenë dhe ke përurimi i librit tim. Po, dhe më thojnë për të restauru një xhami. I thash duhet dini një gjë që unë jam e krishterë, jo tha për profesionalizëm, vi thash dhe e bëj falas.
Bukur. Dhe punimet restauruse në të xhami, xhamia e Gjin Aleksit në Rusan të Delvinos, janë një kryevepër. Sepse dhe grupi që caktuan këto ishin me shumë dedikim. Do më thënë, unë i thoja do bëhet kjo, do bëhet kjo, do bëhet ajo, dhe ato zbatoshin 100% atë që i thoja unë. Një tolerancë fetare absolutisht dhe një profesionalizëm. Patjetër profesionalizmi, patjetër. Por nuk mund vendosësh tulla çimento nëpër monumente. Se shoh disa restaurime kishas që i kanë mbuluar me tjegulla moderne, dhe tjetër soi. Për shembull, në xhamin e Gjin Aleksit është xhamia, ka dhe katër tyrbe anash dhe murin rrethus. Dhe tjegullat, ne morëm tjegullat dhe shkuam në një vend rrogozhin që prodhoheshin tjegullat në mënyrë manuale. Dhe u bon identike si tjegullat e vjetra. Dhe bon seleksionimin e tjegullave që ato që ishin të mira, buluam dy tyrbe dhe tjera të mbulun me këto trejat. Po jo me tjegulla moderne. Për të ruajtur originalitetin. Spoj për me në emrat e kishave, po sa heri shof, më ngrenë nervat, është turp. Është turp, munges profesionalizmi totale. Lida Miraj, unë ju falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi. Të dëgjoja histori të pa dëgjuara më parë, alish sepse jam pjesë e profesionit tuaj dhe aty ku jemi të ditur, jemi të baditur në një anë tjetër. Kështu që shumë kënaqësi që sa herë dëgjoj histori tuaja të trashëgimisë tonë kulturore që ne mbartim. Faleminderit shumë. Edhe ishte keni... shumë kënaqësi dhe për mua. Ju falenderoj dhe keni dhënë një, nuk mund të ri pa e thënë që keni dhënë një kontribut të vyer në trashëgiminë tonë kulturore të Shqipërisë. Faleminderit shumë.